shkruan preç zogaj. Nuk është e re sot dhe nuk do t'jetë as nesër. As në të ardhmen që përfaqësuesit e presidentit dhe departamentit të shtetit Amerikan në Shqipëri të ndajnë me publikun shqiptar qëndrimin e SBA-s kundër personave të shpallur non grata, të cilët synojnë të marrin pushtet, duke qenë vetë në krye të subjekteve elektorale, ose duke vendosur marioneta që i komandojnë nga prapaskena. Ky është një obligim i vendit mik për një vend mik si Shqipëria, me qëllim që shqiptarët ta dinë, më pakta. E ka bërë ambasadori Donald Lu, ka vjuar ta bëjë në rrethana të reja ambasadoria Yuri Kim. Do të vazhdoj të bëj me sa duket edhe më fort, ambasadori i ri David Kostelancik, që pritet të vinë në Tiranë së shpejti. Në këtë kontekst, gjatë intervistës së para pak ditëve dhe radios Zëri i Amerikës, zonja Kim u pyet në lidhje me pjesëmarrjen e personave të shpallur non grata në zgjedhjet vendore të 14 majit dhe specifikisht të zotit Berisha. Ajo tha, është një gjë e gabuar, është e gabuar. Në mendimin objektiv dhe të mirëmenduar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, personat të cilët janë të përcaktuar nuk duhet jenë përfaqësues të popullit shqiptar. Populli shqiptar meriton më mirë dhe e kërkon më mirë. Me këtë ka të bëjë demokracia, me këtë ka të bëjë edhe reforma në drejtësi. Dhe mendoj se kur ke njerëz të përcaktuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për korrupsion, domethënës, kur këta individ pretendojnë që do të largojnë korrupsionin, është njësoj si zjarrvënësi i fshatit që premton se do të shuaj të gjitha zjarret, madje jo vetëm kaq, por kërkon edhe të gjitha shkrepset që mund të gjej nga të gjithë fshatarët e tjerë. Është thjesht e gabuar, e gabuar. Të mendoj se qytetarët e zakonshëm shqiptar janë të zgjuar dhe e dinë se kjo nuk ka logjik. Për të metaforës me zjarrvënsin e fshatit dhe me shkrepset e fshatarëve, gjithë pjesa tjetër që ka peshë politike shumë të madhe se metafora, është përsëritje e qëndrimeve sistematike amerikane, mbajtur nga zyrtarët e qeverisë, Kongresit dhe Senatit. Do thotë se asgjë s'ka ndryshuar në Washington. Ambasadoria Kim e nënvizon këtë dhe s'mund të jetë ndryshe. Ambasadorët jo vetëm të SBA-s mbajnë qëndrimet e shtetit të tyre, kjo ka qenë elementare në çdo epokë, edhe kur komunikimi dhe lajmi ishin me muaj larg, e jo më sot, kur lajmi dhe komunikimi janë online në të katër anët e botës. Nga të sankcionuarit aktiv në zgjedhjet e 14 majit, reagoi ai që është në arenë me synimin për të marrë ekskluzivitetin e opozitës në Shqipëri, duke u drejtuar miqve të tij në Facebook. Zoti Berisha tha, guvernatoria Yuri Kim në përpjekje për një shërbim të fundit Edi Ramës, foli sot një lloj sikur të fliste me Gonigël me fustan, por me deklaratën e saj për zjarre dhe zjarrvënës, në të vërtetë ajo përpiqet të fshehë aferat e veta korruptive të denoncuara publikisht, por edhe aferat të tjera. Ftoi inspektorin e përgjithshëm të Departamentit të Shtetit, FBI-n dhe Kongresin e SBA-s, tetoi aferat korruptive të guvernatores Kim, përfshirë këtu pronat e saj në Shqipëri. Cilat janë konkretisht këto afera korruptive që përpiqet të fshehë ambasadoria, cilat janë pronat e saj në Shqipëri, kur dhe kush i ka denoncuar publikisht? Asnjë fakt, asnjë referencë, asgjë. Po të kishte ndonjë fakt sa do të vogël, institucionet amerikane do të kishin reaguar më njëherë, siç ka ndodhur e ndodh vazhdimisht në SBA, ku zyrtarë të çdo niveli deri në majat më të larta hetohen, akuzohen dhe dënohen nga drejtësia, ndërkohë që të akuzuarit me fakte largohen nga postet që mbajnë. Rasti më i freskët, i njohur gjerësisht në Shqipëri, është pikërisht rasti i ish zyrtarit të lartë të FBI-s me Gonigël. Ky u përzu nga FBI në vitin 2018, sapo puna e tij mori erë. Pra, shumë kohë përpara se faktet e dyshuara të implikimit të tij në afera korruptive në Tiranë dhe angazhimit të tij për të përmbushur një kërkesë konfidenciale të kryeministrit Edi Rama në dëm të kryetarit të PD-s në atë kohë Lulzim Basha, të hetoheshin penalisht nga prokurori i distriktit të Kolumbias dhe akuza zyrtare të shkonte për gjykim në gjykat. Ka gjithnjë edhe në SBA zyrtar që korruptohen, shkelin ligjet, bëjnë krime, por janë vetë institucionet dhe sistemi amerikan i drejtësisë që u jep hakun konform ligjit. Këtu edhe sekreti i vetëmbrojtjes së SBA-ve dhe demokracive funksionale nga kalbëzimi. Sali Berisha vazhdon ta tregojë për dorë rastin me Gonigël, sikur e ka zbuluar ai në Tiranë dhe SBA nuk po bëjnë asgjë për ta hetuar e dënuar, duke dashur ta mbajë gjithë diskursin në rrethin e ngushtë të ndjekësve. Ai sajon lidhje pa lidhje në kapërcim të datave, kronologjisë dhe gjithçka që ka të bëjë me rrugën që ndjek vendimarrja e lartë në SBA, si e si që ti mbaj ata të fiksuar pas gënjeshtrës se sankcionimi i ka ardhur nga McGonigal dhe McGonigal me fustan. Në fakt e ka me Yuri Kim, e cila si zyrtare e Departamentit të Shtetit dhe si ambasadore e SBA-s në Shqipëri, nga fillimi i vitit 2020, nuk mund të gjendej dhe nuk gjendet në asnjë episod të aferës McGonigal. Berisha e fut arbitrarisht për t'ua hedhur fansave e patru që reklamojnë vetëm për katësi, por jo arsyetim, siç thot Ivan Krastev. Në politik vjen një moment kur ndjekësit e bombarduar me narrativa e një përdorimshe fillojnë t'i ngjajnë një piramide që duhet të ushqehet çdo ditë, përndryshe fillon të shembet.
Këtu edhe ftesa e Berishës drejtuar Departamentit të Shtetit, FBI-s dhe Kongresit për të tetuar aferat korruptive të guvernatorit Skim, përfshirë këtu pronat e saj në Shqipëri, thirrje në shkretë të tjerë, jo se nuk ka kusht ta dëgjoj, por për faktin se është bosh sa i takon referimit të ndonjë fakti sa do të vogël, fatkesisht, është plot me mungesë të respektit minimal për këto institucione dhe me mbledh ndaj përfaqësuese së presidentit Biden në Tiranë, që ka qenë emëruar nga ish-presidenti Trump. Kjo ftesë të kujton një tjetër të ngjashme muaj më parë, kur i bënte thirrje nga foltoria sekretarit të shtetit Biden, dërgova provat në Francë, kur s'kishte e s'mund të kishte asnjë kërkesë të tillë për prova nga Franca dhe Blinkenit, nuk i mbetej gjë tjetër veç t'i hidhte në sen. Sali Berisha është në të drejtën e tij të zhvilloj betejën e tij kundër sankcionimit në ngrata, nuk duhet ta kishte përfshirë PD-n, ndërkohë që në një skenar të suksesit, PD e Bashkuar dhe e Rritur mund ta kishte ndihmuar atë, duke e bërë PD-n pjesë të problemit të tij. Ai e përçau, e zvogloi, ndërkaq do s'do, i ka dhënë betejës për dinjitet natyrën e sfidës ndaj SBA-ve. Dakord, le ta sfidoj. Në Shqipërinë demokratike mund ta bëj kushdo në shkelje të mirënjohjes dhe vizionit të një të ardhmeje demokratike të sigurt. E më të mirë në partneritet të ngushtë me SBA-n, por logjika elementare e shumicës së njerëzve këtu do të bëj mas me alogjizmat e Zotit Berisha, pa llogaritur orientimin e tyre euroatlantik. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.